Fjala sot. I dhëmshur. Përshëndetje dhe mirë se vini në këtë seri programesh nga pastorët Paul dhe Doug Schroeder nga shërbesa Fjala sot. Fjala për sot është i dhëmshur. Në sferën njerëzore, kjo fjalë tingëllon shumë e bukur, sepse është një ndjesi që shpirti ynë e rezervon për njerëzit tanë të dashur edhe ndonjëherë, ndoshta edhe për njerëzit e panjohur që përballen me sfida të vështira në jetë si sëmundje, varfëri apo vuajtje. Por në sferën hyjnore, fjala i dhëmshur i thyen këto kufi dhe përfshin të gjithë njerëzit, madje edhe ata që na kanë lënduar e na kanë shkaktuar dhimbje. E vështirë apo jo? Na ndiqni në programin tonë të sotëm për të mësuar se për të qenë të dhëmshur me të gjithë njerëzit duhet më shumë se sa thjesht një ndjesi që shkon e vjen. Duhet një person që tregoj dhëmshuri dhe për ata që e torturuan, edhe për ata që e kryqëzuan pa shkak. Biblia ka shumë këshilla të mrekullueshme për njerëzit që duan të bëjnë një jetë që e kënaq Perëndin. Një pasazh, një tekst në shkrim që flet për jetën e perëndishme gjendet në letrën e Efesianëve në kapitullin 4. Pali shkruan: Asnjë fjalë e keqe let mos dalë nga goja juaj, por ajo që është e mirë për ndërtimin, sipas nevojës, që t'u jap hir atyre që dëgjojnë. Dhe mos e trishtoni frymën e shenjtë Perëndis, me cilin u vulosët për ditën e shpengimit. Let flaket larg jush çdo hidhrim, zemrim, inat, trazir dhe shpifje me çdo ligësi. Por jini të mirë dhe të mëshirshëm njëri me tjetrin, duke falur njëri tjetrin, sikurse edhe Perëndia ju ka falur në Krishtin. Ju mund të shikoni në këtë tekst të shkrimit se karakteri, natyra e njeriut që e do Zotin Jezus, është një frym paqeje dhe mirëdashjeje, jo një frym ligësie dhe dhune. Perëndia ka një proces ndryshimi dhe transformimi për një njeri për dikë që vjen tek Jezusi. Ai na merr nga të qenit në botë, egoist, të etur për të përmbushur dëshirat e mishit, lakmin dhe epshin ton, dhe na çon ngadalë drejt të qenit një person që dëshiron të lartësoj Perëndin e të përdoret nga ai për të shfaqur ndaj të tjerëve mirësinë, dashurinë dhe faljen e Perëndis. Është një proces i bukur dhe ka një siguri të mrekullueshme që u jepet njerëzve që vijnë tek Jezusi dhe e pranojnë atë si Zot. Është siguria e të qenit të shpenguar dhe të shpëtuar. Në këtë botë ka njerëz që pyesin veten nëse do të shkojnë në qiell. Shumë prej tyre nuk janë të sigurt, por një të krishteri që beson në Jezu Krishtin i është dhënë siguria dhe ngushëllimi se në fakt, po, ai është i shpëtuar. Jo përmes përpjekjeve të tij, jo përmes forcave të tij, por përmes premtimit Perëndis, sepse ai tha se do t'i shpengojë njerëzit e tij dhe se kushdo që vjen tek Jezu Krishti është i shpëtuar. Kjo është e bukur. Pikërisht në këtë kontekst dhe në këtë kuptim, i krishteri nxitet të bëjë një jetë të shenjtë, sepse jo vetëm se ai është i shpëtuar dhe ka këtë siguri, por Perëndia po punon në jetën e tij dhe do të punojë deri në pikën e shpengimit të plotë, në ringjallje dhe në kthimin e Jezu Krishtit. Kështu me fjalë të tjera, shpengimi, shpëtimi nga Perëndia është tashmë i garantuar. Nga ana tjetër, është një proces që Perëndia po e bën për ne dhe mua më duket gjithmonë e mahnitshme që të dyja këto janë të vërteta në të njëjtën kohë. Mund të themi se shpengimi ose shpëtimi në Jezusin na ofrohet me garancinë që Zoti do ta shpëtojë shpirtin ton. Ai do të na jap jetë të përjetshme. Dhe kjo ndodh nga që mbështetet në meritat e Jezusit. Kjo ndodh nga që Zoti Jezus erdhi për të vuajtur, për të vdekur, për të na shpëtuar, për të na dhënë faljen për mëkatet tona. Kështu, kjo është tashmë marrëveshje e përfunduar për sa i përket kësaj pjese. Por nga ana tjetër, Perëndia po punon përmes jush në jetën tuaj. Ai po punon në ju që të besoni në Jezu Krishtin. Ai po ju thërret të pranoni Jezu Krishtin si Zotin tuaj, si i vetmi që duhet të adhuroni, si i vetmi që ju ka shpëtuar, dhe ky është një proces
që ai është duke e kryer në jetën tuaj. Për disa njerëz, kjo kërkon kohë. Mund të duan vite, derisa ju, më në fund, të shpallni Jezusin si shpëtimtarin tuaj. Merrni informacionin që ju nevojitet, merrni kuptimin që ju nevojitet, flisni me të krishterë të tjerë dhe merrni përgjigje për pyetjet që keni. Perëndia do të punojë me ju dhe ai do t'ju ndihmojë të kuptoni. Është njësoj si një farë që mbillet në tokë dhe dal nga dal rritet derisa bëhet një bim e pjekur, një pemë. Perëndia mund punojë me ju. Ai mund t'ju jap përgjigje dhe informacion dhe ai mund t'ju mbush me frymën e tij ndërsa koha kalon. Kështu, unë ju inkurajoj të merrni informacion mbi besimin e krishterë nëse ende nuk e keni bërë. Është një proces i mrekullueshëm ndryshimi që Perëndia e bën për ne për shumë kohë dhe fillon kur ju e vini besimin tek Jezusi, kur bëni rrëfimin klasik të besimit që e bëjnë të gjithë krishterët. Jezusi është Zoti im. Kjo është deklarata më e thjeshtë dhe më e qartë që tregon se ju e dëshironi Krishtin si shpëtimtarin tuaj. Thjesht thoni, Jezusi është Zoti im. Ndoshta ju jeni në këtë pikë. Ndoshta mund ta thoni këtë sot. Ka njerëz që kanë frikë apo nuk janë të sigurt dhe nuk ka problem. Thjesht merrni informacione dhe merrni përgjigje nga të krishterët dhe fryma e shenjtë do t'ju sjellë në pikën ku të pranoni Krishtin si Zot. Kjo deklaratë tek Efesianët kapitulli 4 është shumë interesante sepse thotë që të mos e trishtojmë frymën e shenjtë Perëndis. Kjo do të thotë të mos bëjmë një jetë korruptuar, të mos i dorëzohemi mëkatit brenda nesh, tundimit të dehjes apo grindjeve. Në fakt, një nga shenjat e njeriu që kontrollohet nga mishi mëkatar dhe nuk kontrollohet nga fryma e Perëndis është një urrejtje shumë e fortë. Ju mund t'i dalloni gjithmonë njerëzit që nuk kontrollohen nga Perëndia i vërtet, nga Perëndia i paqes, dhe që nuk kanë frymën e Krishtit brenda tyre, sepse ata kanë një urrejtje të fortë. Ata mund të kenë dashuri për Perëndin, mund të kenë shumë zell për Perëndin, por në të njëjtën kohë i urrejnë njerëzit e tjerë. Ndoshta jo të gjithë njerëzit, por kanë shumë urrejtje brenda tyre. Dëgjoni, kjo nuk tregon qëndrueshmëri. Si mund të jeni një njeri i Perëndis? Si mund përfaqësoni një Perëndi dashurie e të urrejni njerëzit? E dini, Jezusi theksoi se nuk mund të thoni se nuk keni vrarë asnjë njeri nëse urreni vllan, sepse edhe ai që urren vllan e tij është një vrasës. Ne kemi thyer vullnetin e Perëndis, edhe nëse kemi një frymë armiqësie dhe zemrimi. Kur ju vini tek Jezu Krishti, ai zemrim avullon. Perëndia e zëvendëson atë me dashurinë e tij dhe është një ndjesi fantastike. Ju do të jeni në gjendje të shkëputeni nga shumë dhimbje e të këqija që njerëzit e tjerë ju kanë bërë. Ju do të jeni në gjendje t'i falni ata, në të njëjtën mënyrë që Perëndia ju ka falur ju dhe bëheni njerëz të paqes dhe njerëz të dhemshur. Efesianët 4 vargu 32 thotë: Por jini të mirë e të mëshirshëm njëri me tjetrin, duke falur njëri tjetrin, sikurse edhe Perëndia ju ka falur në Krishtin. Kështu, është një ndryshim i mrekullueshëm që ndodh në zemrën tuaj. Dhe përfitimi i vërtet, gjëja e bukur që ndodh është se papritur ju jeni në paqe me veten tuaj. Në vend që të keni një frymë armiqësore, të zemruar dhe luftarake, ju do të jeni në paqe dhe është diçka jashtëzakonshme kjo. Papritur, ju nuk ndiheni sikur po luftoni me Perëndin dhe sikur po luftoni me gjithë botën. Përkundrazi, jeni në harmoni dhe jeni të mbushur me dashuri nga Perëndia. Por ky është një proces dhe kërkon kohë. Ndonjëherë njerëzit duhet luftojnë me të dhe me mëkatin brenda tyre. Për të sunduar mbi të dhe që fryma e Perëndisë të marrë kontrollin, duhet kohë, ashtu si një smundje që duhet luftuar për një kohë shumë të gjatë për ta mposhtur. Po kështu, do kohë që fryma e shenjtë të na rikrijojë dhe të na bëjë njerëz të rinj. Nga njëra anë, ne lindim sërish në Krishtin. Ne jemi njerëz të rinj kur vijmë në besimin në Jezusin dhe unë ju ftoj ta bëni këtë sot. Nëse nuk ja keni dorëzuar jetën Perëndis, duhet të dini se po ta bëni këtë sot, mund keni paqe dhe qetësi dhe mund të ndiheni të çliruar dhe lufta midis jush dhe Perëndis do të përfundojë dhe papritur ju do të ndjeni gëzim, kënaqësi dhe plotësi në frymën tuaj. Nga ana tjetër, duhet kohë që ju të ndryshoni zakonet, mënyrën e jetesës
e pikërisht me këto punon Perëndia, ndërsa koha kalon. Kjo është arsyeja pse Pali u tha Efesianëve që ishin krishterë për t'i inkurajuar ata. Asnjë fjalë e keqe let mos dalë nga goja juaj dhe mos e trishtoni frymën e shenjtë të Perëndisë. Pse? Sepse ne ende luftojmë me mëkatin dhe Perëndia e di këtë. Ai e di këtë dhe ai dëshiron të na bëjë krijesa të reja, njerëz të rinj. Tashmë, juve ju është dhënë dhurata e të qenit një njeri i ri në Krishtin. Tashmë, ju keni marrë faljen e Perëndisë në Jezusin, dhe nëse ju e shpallni këtë dhe rrëfeni emrin e tij, ajo është e juaja, është një dhuratë nga Perëndia. Por Perëndisë do t'i pëlqente t'ju shikonte të ndryshonit, të zhvilloheshit dhe të rriteshit, që paqja e Krishtit të pasqyrohet përmes jush dhe që dashuria e Perëndisë të shfaqet, të demonstrohet në jetën tuaj. Unë lutem që ai t'ju jap fuqi dhe forcë dhe që ju të mbusheni me frymën e shenjtë në mënyrë që ta lini mënjanë zemërimin dhe grindjet e të jeni në gjendje që me sinqeritet t'i doni njerëzit e tjerë ashtu siç Perëndia i do njerëzit e tij. Shpresoj që ju të mos i urreni njerëzit, madje as ata që ju kanë bërë keq. Jini si Zoti ynë Jezus që mori ndëshkimin dhe urrëtitjen e botës e përsëri fali. Ç'gjë e mrekullueshme është kur fryma e Perëndisë vjen brenda nesh dhe Perëndia na ndryshon dhe na transformon në njerëz të rinj. Shpresoj që ju të pranoni Jezusin e të keni sigurinë që për shkak se ai jeton në ju, Perëndia po ju ndryshon dhe po ju zhvillon duke ju kthyer në krijesa të reja. Miq të programit ton, ne shpresojmë dhe lutemi që mesazhi i këtij programi të ketë goditur në zemrat tuaja dhe Perëndia të ketë filluar punën e tij në jetën tuaj dhe brenda jush. Vetëm duke e njohur Perëndin përmes Jezus Krishtit, ju do të bëheni krijesa të reja dhe do t'i shihni gjërat me sytë e Perëndisë dhe përmes dashurisë së tij. Dhe vetëm atëherë do të kuptoni se çdo të thotë jesh i dhëmshëm. Për të mësuar më shumë për këtë, dhe nëse doni të mësoni më shumë për Jezusin, na shkruani në adresën tonë postare TWR Albania, kutia postare 130 Tiranë, ose në email twralbania@gmail.com. Këtë program mund ta dëgjoni në YouTube në kanalin TWR Albania, playlista Fjala Sot.